Trokitja e pranverës dhe njërit prej muajve më të bukur dhe më të veçantë, prillit, ka rrokur edhe në këtë zonë që GPS është pozicionuar sot. Jemi në një prej rretheve dhe vendeve më të bukura të kryeqytetit. Rreth 26 kilometra larg këtij ndodhet fshati Kakunj e Vjetër. Quhet Kakunj e Vjetër duke qenë se vendbanimet e hershme këtu janë zhvendosur në një moment pas periudhës së komunizmit në fshatin tjetër që quhet Kakunj e Re. Ajo që duhet shpjeguar dhe duhet thënë për këtë zonë magjike dhe piktoreske për nga pamja është jo vetëm prekja dhe harmonia fantastike ndërmjet njeriut dhe natyrës, por mbi të gjitha historia e lashtë e këtij vendi. Ndërtesat të cilat ndodhen Kërshimeje dhe Pravameje janë godina të vjetra dhe të rënuara, por janë mjaft të vjetra. Banorët e zonës tregojnë që ato janë mbi 300 vjeçare, çka tregon edhe mënyrën dhe lashtësinë e jetuarit këtu, por për të kaluar tek lashtësia, ajo që është gjetur dhe që është fakti më i rëndësishëm për sa i përket vendbanimeve të hershme në këtë zonë është kisha e Shënmërisë, tek e cila janë gjetur disa rënoja që e dëshmojnë më të vjetër se 1500 vjeçare. Nuk e kemi parë parajsën, por me aq sa është përshkruar nëpër libra, kam përshtypjen që ka një ngjashmëri të madhe me këtë pamje. Mendoni pak, banorët të cilët kanë jetuar e janë trashëguar në këtë shtëpi, e cila sot është e rënuar, kanë patur çdo ditë një pamje dhe një panoramë të tillë. Kjo është arsyeja ndoshta pse ishin aq të lumtur dhe bënin një jetë të gjatë dhe të shëndetshme. E nisëm programin e ditës së sotme për GPS, ato që do të realizojmë për Baldushkun dhe pikat më strategjike dhe turistike të tij. E nisëm me Kakunjën e Vjetër, duke qenë se çdo gjë që kalon nëpërmjet historisë është ajo që shënjon në një farë forme edhe identitetin e gjenezën e së ardhmes së një vendi, të një kombi, apo në këtë rast, të një fshati dhe banorëve që kanë jetuar në të. Siç mund të shihet në fakt, ndërtesat janë karakteristike të një strukture shqiptare, të ndërtuara me gur të vendit. Nga ana tjetër, me dërrasa për t'i mbrojtur nga shembjet dhe tërmetet, po ashtu fatkeqësitë natyrore. Afërsia nga njëri tek tjetri është një tjetër dëshmues se shqiptarët kanë jetuar gjithmonë me dashuri dhe prezencën e njëri tjetrit dhe me një afërsi shumë të madhe, teksa e ndihmonin dhe i shtrinin dorën. Janë kryesisht dy katëshe të strukturuara mjaft mirë, të mbledhura, por ka nga ato që janë edhe më të mëdha. Kam përshtypjen një pjesë e dhomave kanë shërbyer duke qenë se familjet dhe fiset ishin të mëdha dhe jetonin së bashku, por edhe për bagëtitë e gjalla, sepse kjo zonë është quar shumë edhe për dy elementë të cilët e kanë definuar pothuajse të gjithë zonën e Baldushkut, mbledhurinë dhe bujqësinë, sepse natyra i adhuroi bukurinë, patjetër që edhe njeriu e harmonizoi në mënyrën më perfekte të mundshme. Si thuhet, rastësia është mbret i botës. Nga ana tjetër, gjithmonë do të na takojë me njerëz për një arsye apo tjetër. Përshëndetje. Në Kakunj të Vjetër, unë u çudita përpos rënojave dhe emocioneve që të jep e vjetra dhe historia, të gjeta edhe ty. Ti çfarë po bëje këtu? Pastrime, gjona kështu, domethënë ullit, erdhë më shumë, bujqësi, gjona bujqësie. Tani, më trego pak për jetesën. Të parët e tu kanë jetuar në Kakunj të Vjetër? Unë jam tek lagja poshtë. Te Kakunj e Re? Po, jo tek është një lagje tjetër, po këtu më poshtë. Si quhet? Kakunj quhet, po domethënë kanë qenë da me lagjen, këto kanë qenë metallarët, që i quhen, këto janë kaxhajt, siç ka qenë gjithmonë domethënë me lagje. Kaxhajt, bravo. Natyra këtu është fantastike, por sa më pëlqen që nuk i keni lëvizur rënojat. Rruga, ka të bëj shumë rruga, nga rruga. Gjithë njerëzit kanë ikë vetëm nga rruga. Arben, më trego pak si kalon dita jote, me çfarë merresh edhe? Unë pathuaj me bujqësi. Aha. Këtu në Baldushk dhe në Kakunj, cilat janë më të veçantat e bujqësisë? Veçantat, ulliri, tani kanë fjellë edhe arrat, rrëshë, po. Rriten, a? Po.
këto tani për moment, në rrush ka pas rrush të vjetër, jo nga ky rrush i Gjemellën për shembull siç quhet ky vreshti, rrush i vjetër. Po thosh ta janë gjithë ullit vjetër. Sa vjeçar? Ta thonë 600 vjeçar, se sa më tepër nuk e di, për 600 vjeçar po herë, sigurt. 600 vjeçar. Tani më thuaj pak më sa di ti, pse janë zhvendosur njerëzit nga Kakunja e vjetër që është shumë bukur këtu në Kodër dhe ka një pamje mbreslënse tek fshati tjetër? Nga rruga, vetëm nga rruga asnjë gjë tjetër. Nuk keni pasur rrugë? Po, gjithmonë nga rruga. Po shtëpit në çfarë momenti janë prishur? Ti sa kohë ke që i mban mend kështu? Të funit kam qenë unë edhe ky zotëria këtu, mrapa nesh. Ti ke jetuar të kjo shtëpi? Jo, unë atje poshtë. Ta tash ku duk lagje, po të thosh se është një lagje tjetër më poshtë, do të thonë 10 minuta nga këtu është. Kur mund të kenë ikur banorët e fundit nga kjo shtëpi për shembull? Unë kam ikur unë i fundit edhe një zotëri tjetër kushërim para mos gënjej para 6 vjetësh ose 8 vjetësh. Sa vonë? Tani vonë kam. Tani vonë. Unë kam ikë fundit. Çfarë ka ndonjë gjë të veçantë Kakunja që ti do e veçoje, ju si njerëz për shembull? Ajri pastër, lulet, gjithçka ka. Po ju si njerëz si jeni? Njerëz mirë. Kështu mami tani nuk e di unë çfarë them më mirë. Më mirë duhet me provu njerëzit, se të mirë themi të gjithë po. Tu kanë jetuar me fise apo vetëm familje? Ky është tajon fisi Kacollëve. Të kanë ardhur nga Petrela. Janë nga Petrela? Po, kanë ardhur nga Petrela. Kanë ardhur shumë vite më parë, po nga Petrela, thonë që janë nga Petrela. Kurse këta ka gjajt thonë sigur janë nga Shijaku, ata janë as janë nuk e di si treginja e kot. Po ajo atje sa ajo ishte dykaçe, kështu që një vilë shumë e madhe. Kjo këtu. Ajo aty. Po, ajo ka qenë të tregoj ty unë ka qenë një hoxh. Ka vdek tani, ka qenë shumë hoxh me nam që këtë themi neve, ka qenë shumë i veçantë. Aty kanë qenë gurt më të bukur, domethënë siç thotë, dy kanë qenë marr gurët nga ne dhe janë vendosur. Ku ishin marr gurët? Nga këtej, domethënë po janë zgjedh gurt më të mirë, që janë. Tani hoxha pse ishte i veçantë? Po nga ai që atëherë kanë preferuar shumë hoxhat edhe nga ajo, gjithmonë. Jo të njerëz. Jo, edhe njerëz, nuk e di unë për njerëz, po. Po, për çfarë ishte i veçantë? Edhe ullit i jepshin në atë kohë, për shembull, është hoxh ky edhe t'javin ullit. Jo, po zakonisht për shembull ka patur hoxhallar dikur më përpara, sepse njeriu ka qenë më i lidhur me fen. Ka patur hoxhallar që shëronin, ka patur. Po shërote, po nga ajo pra, që e shërote. Shëronte njerëz. Shëronte njerëz, ka qenë shumë i veçantë. Shkoj unë tani së bashku me grupin? Po, tek Ujvara. Tek Ujvara. E shikon që e dike? Vin shumë turist për tek Ujvara? Sa dush. Tani më thuaj pak, Ujvara, çfarë ka gjën e saj më të veçantë? Këtu nuk janë vetëm janë 3 copë, 3 ujvara, janë edhe 2 tjera të vogla. Ti mban mend kur ishe i vogël Ujvarat? Po, kam pas shku. Këtu jam rrit. Edhe këtu po vazhdon të jetash? Po, normale. Unë këtu kam ardha, edhe pse jetoj në fush, ku thon fusha poshtë të xhamia, se prap këtu vi. Se më pëlqen. Më pëlqen shumë vend. Dy janë elementet determinant dhe definues, po ashtu të veçantë që e dallojnë Kakunjën e vjetër nga fshatrat e tjerë dhe mbi të gjitha i japin dhe më shumë pesh emrit Kakunjë e vjetër. Një janë banesat shekullore, të cilat tashmë janë të rënuara dhe ne i pam, dhe 2 varrezat e vjetra. Jemi këtu Mikel në mes të varrezave të vjetra, unë nuk e imagjinoj si mund të jetë natën këtu. Ajo është vërtet, këtu jemi domethënë në vendin e quhet Xhamia Vjetër. Edhe këtu ne kemi varrezat shumë të vjetra, domethënë që ne kemi trashëguar nga gjyshrit, që këto janë varreza osmane. Pra gjyshërit tuaj kam patur thënë, brez pas brezi që këto janë varreza osmane. Domethënë sepse këtu ka qenë xhamia dhe në atë kohë u varrosin njerëzit afër xhamive. Edhe e kemi trashëguar që kjo pjesa këtu është vetëm me varreza osmane, se shumë të hershëm. Shikon, ndërlidhen, sepse besimi fetar musliman, po ashtu edhe xhamia, po ashtu edhe varrezat pranë xhamive. Pak më tutje kemi dhe varrin e Hoxhës, si ka pas qenë quajtur dikur më parë. Mendoj që ai aty tjetë varri Hoxhë. Po, ai aty, domethënë ai që është pak i ngritur dhe me ato gurët katror, domethënë një varr i veçantë për në atë kohë, sepse në atë kohë ka qenë
feja ose diçka tjetër ka qenë shumë e rëndësishme, domethënë flasim ke koha Osmanëve ose diçka pak më vonë. Pra kulti i personit i cili merret me fe, në këtë rast Hoxhës, i transmetuesi të fjalës së Zotit, diferenconte nga të tjerët. Po mendohet gjatë pushtimit osman apo mund të jenë robër lufte? Se dim sepse është shumë e hershme kjo, domethënë ne thjesht e kemi trashëguar nga gjyshi që këtu janë varre osmane. Nuk ka padur ndonjë kërkim të mirëfillt. Jo, nuk kemi pasur, por duke vënë re se disa gur shkruajnë turqisht edhe gjithçka lidhet nëpërmjet atyre, nuk është se është bërë një zbulim i veçantë për këto dhe çfarë pra fiks. Nuk ka ardhur ndonjë ekip që nuk ka ardhur. Ka mbetur thjesht në sajt të misterit. Po, mister, domethënë se çfarë janë të gurët, duke marrë banorë ose atë pararësit tanë, domethënë duke menuar që janë gurë turqe dhe i ka ngelur varre osmane. Mund të jetë edhe një mit dhe një legjend, por ajo mund të jetë edhe vërtet një mit, një legjend, por domethënë duke shkruar në turqisht. Këto gurë domethënë sepse është diçka që lidhet me në atë kohë. Ka një linjë logjike, pra një rrjedhë. Kjo trashëgimi zgjat mbi 3 ose 4 breza para meje, dhe unë jam i 5 ose 6 që kam trashëguar këtë, domethënë një historik goxha shumë vjetër. Interesante, duhet njohur edhe në këtë rrojnë Kakunja. Patjetër, sepse me që u bë kaq e famshme për ujvarës, njihet edhe për objektet e vjetra që kanë bimje 500 vjeçare, njihet edhe për këto varre që janë shumë të hershme. Edhe pse mos bë një historik për këtë që edhe ne vetë jemi banorë ta dim se çfarë janë realisht. E vërtet. Kemi të informuar më fund ditës. Një atraksion edhe më i madh në fakt për gjithë turistët botror, por po bukuritë natyrore që janë të dukshme. Patjetër. Tani këto lulet nuk janë për ty, por i ka marrë në zonën tuaj dhe e bukura është që këtu çdo gjë duket e paprekur, ose nëse është prekur nga dora e njeriut, është bërë kaq bukur. Ullinj, kodra fantastike, pamje madhështore. Po, kjo është e vërtet se këtu është një banim shumë i hershëm dhe ullit janë shumë shekullor, domethënë që stërgjyshe ne kemi trashëguar, edhe siç e pa dhe vet Kakunja vjetër është e tillë, edhe ne tash i besoj se me gjithë forcat i drejtohemi ujvarës. Me shumë dëshirë dhe dashuri, pas gjithë emocioneve që morëm nga historia e Kakunjës së vjetër. Patjetër, tash jemi drejt një udhëtimi shumë të bukur dhe shumë rëndësishëm për ne. Dëgjoj, shumë faleminderit një herë, na keni bërë gati edhe makinën off-road, se duhet thënë është një rrugë që duhet ose të shkosh në këmbë ose me off-road deri në një pikë. Po, është vërtet sepse një 20 minuta duhet një forestrat dhe 15 minuta duhet ecje në këmbë. Gati. Ndërkohë, ne sapo kemi lënë makinën off-road dhe Mikel është momenti tashmë që të vazhdojmë ecjen tonë në këmbë. Sa minuta do na duhen deri tek ujvara? 15 minuta do na duhet tek ujvara, do ecim nëpërmjet shtigjeve që janë ngritura nga komuniteti jonë Baldushk dhe nga njësia që e bëjmë të mundur për çdo vizitor që kemi që vjen kjo ujvara Kakunjës ose ndryshe e Askolej, një emër që është trashëguar nga më përpara dhe është një pejsazh shumë i bukur, edhe unë duke ju falenderuar edhe juve për këtë emision që po e ekspozoni bukuritë e njësisë tonë, njësisë Baldushkut, për të reklam që jeni duke bërë. Edhe jemi shumë falenderues për këtë pjesë. Nuk është as pak reklam, sepse këto janë bukuri të cilat çdo shqiptar dhe të huaj duhet të njihet me to. Është fare pranë Tiranës. Ne sa minuta ecëm me makinë off-road? Ne ecëm 20 minuta me makinë off-road dhe tash kemi pjesën e ecjes në këmbë, hiking. 15 minuta, me thënë nga asfalti 30-35 minuta me makinë dhe me pjesën e ecjes në këmbë. Por duhet theksuar gjithashtu që nuk është e rëndësishme ose nëse kërkoni aventurën, eksplorimin dhe emocionet e vërteta të prekjes me natyrën të një arratise fundjavë apo kur të dëshironi, mund ta bëni edhe në këmbë. Kjo është e vërtetë sepse ne në këtë zonë kemi parë që vinë grupe turistësh nga Hollanda dhe nga Belgjika, ato më shumë e preferojnë ta bëjnë komplet pjesën në këmbë për hiking, sepse vinë herët, vinë bëjnë dhe një piknik kjo ujvara, do me thënë e shtyjnë komplet ditën duke ecë edhe në këmbë edhe shijojnë natyrën, si që shef, vetë që natyra është një mrekulli. Natyra që është qëndisur vetë e bukur kështu në këto sense kaq unike, por
ka edhe prekje të dorës së njeriut, gjithmonë duke u përshtatur me të. Jemi në këtë momente në një kodër fantastike e cila është mbjell me ullinj. Sa vjeçar janë? Këto ullit janë rreth 12 vjeçar, edhe janë të mundësuar nga vetë dora e njeriut, duke i shërbyer dhe duke i arritur deri në fakt të gjendje, sepse siç e tham, përveç veçorive shumë të bukura që kemi si zonë edhe ujvarës, edhe shumë monumente natyrore, kemi edhe blegtorinë dhe bujqësinë në zonën tonë që është goxha shumë e theksuar. Këtu jemi një platacion ullish që kemi pjesën e segmentit për të shkuar tek ujvara. Edhe jemi në fazën që ullit sapo kanë qelur dhe duke një sezon i mbar, edhe unë duke uru gjithë fermerëve tonë që të jetë një vit sa më i mbar për këtë vit. Sa më i begat. Sa më i begat për këtë vit që edhe ato të jenë të kënaqur te kjo pjesa. Ne do të vazhdojmë rrugën për tek ujvara për t'ju treguar kështu destinacione fantastike të cilat mund të bëhen pjesë e pandashme e tureve tuaja turistike, qoftë vetëm, qoftë me njerëz, por mbi të gjitha me dëshirën e mirë për të eksploruar Shqipërinë dhe bukuritë e saj natyrore fantastike. Kemi ndjekur shtigje dhe një ecje prej 15 minutash në këmbë, e cila për hir të vërtetës ka një dhe të lagësht. Kjo për të gjithë lagështin që përcjell ujvara e Kakunjës në këtë zonë, por duhet thënë që ja vlen 100%. Është një eksperiencë për të mos u humbur, sepse duket sikur ndoqet ato shtigjet sekrete të krijuara nga banorët, të cilët e kanë ruajtur në fakt këtë pasuri me shumë fanatizëm, e më pas mbërrin këtu në thesarin e vërtet. Ujvarin e kemi atje në fund dhe e gjitha kjo bukuri në fakt që duket si një pellg i magjishëm dhe mbi të gjitha me një pamje panoramike fantastike, i përket dhe është në sajt ujvarës së Kakunjës, të cilën ne do ta zbulojmë dhe do ta ndajmë me ju në këto momente. Ne arrim të shuajmë vetëm emocionet e bukura që të falë bukuria natyrore ujvarës së Kakunjës, një monument madhështor natyror në fakt, edhe më vjen shumë keq që të paktën unë, por besoj edhe shumë prej jush nuk e kanë ditur ekzistencën e saj më herët. Për të marrë pak sa më shumë informacione në raport me kohën e zbulimit, me vitet që ka qenë prezente, nga ku e merruin dhe si funksionon kjo ujvar, Mikel, mbërritëm. Rruga është e thjeshtë, unë e thash edhe kur po zbrisja nga shtigjet, ju keni bërë të mundur në fakt që këtu të vihet mjaft thjesht, ndoshta edhe nga 2 persona, nuk ka rrezik humbja, apo dora e njeriut është shtrirë deri në këtë vend. Siç e thashë më përpara, duhet falenderoj edhe komunitetit e fshatit Kakunj, një grup të rish që e bëjnë të mundësuar çdo vit, domethënë që të vënë sinjalistika gjatë gjithë rrugës segmentit të shtegut. Ta markojnë pra. Ta markojnë, domethënë si thuhet më ndryshe, edhe komplete njësi bashkiake që po na japin të mundësi që të vim këtu. Atëherë unë duke falenderuar, tash sapo erdhëm kjo ujvarë Kakunjës, ndryshe quhet ujvara Skolaj. Këtë fjalë ne kemi trashëguar nga gjyshit ose stërgjyshi më përpara. Ujvarën ne këtu e kemi gjetur, e kemi trashëguar këtë bukuri dhe realisht ne nuk e dim domethënë prej sa kohësh mund të jetë zbuluar kjo, por goxha shumë e hershme. Pra mund të ketë ndoshta 100 vite, pra shko sa janë 3 gjenerata që u e mbani mend stërgjyshëri. Domethënë ka shumë kohë dhe jam shumë i lumtur domethënë dhe shumë krenar për zonën tonë që po zbulohet kaq shumë ky monument në fshatin tonë edhe në vendin tonë, sepse sjell goxha turizëm, duke marrë shkas edhe turizëm nga gjithë bota.
Ka patur në fakt një nënvlerësim, le të themi kështu, për Baldushku në raport me atë që mund t'i ofronte të tretit, pra turistit, jo vetëm ndoshta banorëve dhe tregtarëve, duke qenë se është njohur gjithmonë për prodhimet e tij bujqësore dhe elektorale, por edhe në raport me atë që mund të vite nga jashtë për ta vizituar dhe për të marrë një shije ndryshe, jo vetëm shije negativeve apo kulinarisë, por shijen e një produkti vendas që konsumohet nga ana shpirtërore. Patjetër se po, edhe unë tu du të marr fjalën, me thonë që komplet e segmentin nga Tirana deri në Kakuj, ku i varë Kakuj është të zgjat rreth 1 orë. Tash ne zgjedhim destinacione shumë të largëta, ku e kemi shumë afër Ujvarën, edhe është një destinacion shumë i mirë për fundjavën, duke marrë shka se mund bëhet piknik gjatë rrugës, gjithçka. Edhe duke konsumuar dhe produktet bio që zona ka, restorantet, fermat që janë ngritur në zonën tonë, edhe shtrirja e gjelbërt në pafundësi. Sepse siç e thash edhe më parë, që Baldushku ka një shtrirje territoriale goxha të madhe edhe shumë të favorshme për klimën, sepse ka 14 fshatëra, edhe shtihet në një lugin komplet nga fillimi deri në fund zonë Baldushku është lugin, domethënë kemi luginat edhe kodrinat e vogla. Çfarë mendon që i ka penguar, ndoshta shpeshherë dorën grabiçare të njeriut për ta cënuar si bukuri, apo fakti që duhet thënë nuk është shumë e njohur, edhe ka qenë mbrojtur në një farë forme nga komuniteti vendas? Duke marrë shka se komuniteti vendas nuk donte ta zhvillonte këtë sepse ishte ai mentaliteti i vjetër, por ne tash po kuptojmë se Ujvara po na sjell turizëm, po na sjell zhvillim në zonë, edhe prandaj ne duam ta promovojmë sa më shumë këtë ujvarë që kemi dhe të zhvillohet e gjithë zona, se duke ardhur turistët tu me zhvillim e krejt zona. Është një zinxhir i cili patjetër që një hall të rëndësishme e ka edhe këtë ujvar. Sa metra është Ujvara edhe? Është rreth 30 metra e lartë, edhe sezoni më i bukur në këtë ujvar është pranvera dhe vjeshta. Do me thonë sepse në verë është pak thatësirë dhe ka më pak ujë, nuk ka kaq ujë sa kemi tash. Pranvera dhe vjeshta këto është një mrekulli. Po dimri mund të vish apo është pak e rrezikshme? Dimri mund të vish, por është pak rruga që ecim këmbë, hiking që bëm, është pak më i vështirë, duan edhe atlete për apo stafat. Pak më përdashës. Ose përdashës. Domethënë se në këtë kohë mund të vi kushdo, edhe çdo lloj morshe, sepse ti e pe vetë që nuk është ndaj vështirësi shumë e madhe për të arritur. Një thirrje kjo pra edhe për guidat të cilat veprojnë lokalisht mbi të gjitha, që në fundjavë apo mbi të gjitha në një të diel ku familjet kanë dëshirë të lëvizin, mos të shkojnë vetëm në restorante, por në një destinacion kaq të afërt të shijojnë bukuritë tona natyrore. Edhe unë i bëj thirrje të gjithë guidave që ta fusin dhe Ujvarën nga ku është një nga guidat e tyre që bëjnë në fundjavë, sepse do ngelin shumë të kënaqur nga komplet pjesa e guidës tu, edhe nga ushqimet që do hajnë në zonën tonë, sepse janë çdo gjë është freskët, bio, edhe është shumë e mirë. Pjesën e parë të programit GPS ndoj që me hap pas hapi duke ju referuar historisë të lashtë të një vend banimi quajtur Kakuj një vjetër, fshat si pjesë e njësisë administrative të fshatit Baldushk. Nga ana tjetër, në pjesën e dytë të programit do të ndalemi në Baldushk, aty ku njerëzit prej vitesh kanë mishëruar në formën më autentike të mundshme bashkëtesën dhe harmoninë e tyre me natyrën, me paqen, me qetësinë, me jetesën në fshat dhe mbi të gjitha të merren me bakti e bujqësi. Vetëm pas pak në GPS në ABC News. Se mendua këtu që janë të thjeshta këto punë. Kemi ardhur në Baldushk për pos pikave turistike, një prej faktorëve më të rëndësishëm, jo vetëm ekonomik, por edhe me atë çka banorët sigurojnë jetesën e tyre, janë prodhimet bujqësore. Patjetër dhe ato elektorale, por ne jemi në një serë ku kultivohen në këtë rast domate, por për detaje të shtuara do të pyesim të zonjën e serës, e cila është zonja Minusha. Mirë se gjeh. Mirë se erdhe. Jemi këtu në këtë ambient është pak vap, me thënë të drejtën, por janë kushtet e duhura për të rritur. Në këtë rast kemi domate, po çfarë kultura është tjera kemi? Domate pa lloxhan. Ne tani jemi në prill. Ne jemi në prill. Kur janë mbjell domatet, se shikoj që kanë lule? Me 21 mars. Në mars, pra ka një muaj. Ka një muaj që mbjell. Dhe dalin
Për tregtim? Dalim për tregtim qershori. Nga qershori? 20 qershori. Që disa muaj pra. Disa muaj. Që nga momenti i mbjelljes së fidanëve, në çfarë raportesh flasim? Cili është kujdesi yt i përditshëm? Sa orë punon ti në këtë sera? Kujdesi, unë në serat punoj. 2 orë para dite, 2 mas dite. Tani që është koha më e freskët, gjithë ditën këtu punoj. Gjithë ditën këtu? Gjithë ditën këtu. Ti me kë punon? Je me familjen tënde? Me familjen time. Ndërkohë Minushe, sa vjeç je ti nëse mund të pyes? 53. Je tek të 50-at pra. Mirë, tani një zonjë tek të 50-at. Patjetër që jetesa jote ka qenë ndërtuar në këtë formë, por duke qenë kaq afër me Tiranën, mendoj që shpeshherë të ka shkuar dhe ndërmend që ndoshta ta lësh, sepse në fund të fundit bujësia sa është e bukur dhe sa është një ndihmë e madhe për të gjithë ne që plotson atë rrjetin dhe ciklin, është edhe e vështirë. Ke menduar ti ndonjëherë ndoshta të bësh gjëra më të thjeshta apo e gjen veten mjaft mirë në këtë treg? Në këtë punë që kam punën teme, e ndjej veten të mirë. Por këtu nuk ka treg që kam shitje, ne vujmë nga shitja. Po për punë, për lodhje, një punë do ta bësh gjithandej. Aha, dhe ti e ke gjetur vetë. Po, këtu e kam atë mendjen time. Ku që punoj, lodhme nuk e ndjej fare se jam të punu për shtëpinë teme, për familjen time, po nuk ka treg. Vjen tregu, nuk ka treg. Po, nuk ka shitje. Po punë ka, ose njerëz që duan të punojnë me ty, për shembull ti punon vetëm dhe me familjen tënde, apo ka dhe të tjerë? Po unë këtu punoj vetëm me familjen time. Nuk kam nevojë për të tjerë, se punën e bëj vetë. E mban gjithën vetë? Patjetër. E në 3 pa në 5. Dëgjoj, një gjë që ju dallon ju që jetoni të paktën në një zonë pak më rurale, edhe unë ishte hera ime e parë që shikoj Baldushkun dhe ishte një zonë shumë e bukur që ofron shumë, është që ju përveç se jeni shumë të lumtur, keni edhe shumë dashuri edhe me këto punët tuaja të përditshme, jeni edhe mjaft të shëndetshëm. Shëndetshëm se ne gjonet i ham bio. Bio, jo? Bija të gjitha, ne pse jemi kaq shëndetshëm. E ne puna të mba të shëndetshëm. Po. Nuk keni nevojë për palestra. Ja, po s'kemi nevojë për palestra, nëse palestrën e kemi këtu. Jo, ne kemi nevojë me të rrit, jo me palestrat. Ndërkohë Minushe, ti ke vajza djën? Po, kam 2 vajzën e djalin. Vajzat i kam të martuara, i kam në qytet. Djalin e kam këtu. A vinë ato të ndihmojnë? Po, ato jo që vinë se unë nuk i fus më fëmijët, se ato kanë në rinë në qytetin me, e kanë harru punën e fshatit. Iku? Kurse unë kam linjë, jam rritë për këtu, vetëm këtë punën kam. Edhe këtë do? E ne punoj me dëshirë. Në dëshirë? Punoj me dëshirë. Ndërkohë, lop ose baktike? Kam një lop sa për vete për familjen. Pra nuk është se shet shumë? Jo, nuk shet, se në shumicën e me unë po merri me serën. O Minushe, po si a del që në një periudhë të tillë, me kaq shumë zhurmë, me kaq shumë Tiranën kaq afër, me kaq metropol, po rrjete sociale, Instagram, TikTok, gjitha këto, ti jesh kaq e lumtur dhe kaq e qetë në gjërat që bën. Kaq e lumtur që jam se punoj vetë, në çdo gjë e kam bija. Unë nuk merrem as me rrjete sociale, as me diçka. Edhe je bishke ose shkëndijeshën. Se ky është portreti i vërtet i njerëzve që punojnë dhe punojnë me dinjitet. Çfarë pritet këtë vit, sa ton domate mund prodhosh? Ton domate, këtu me aq sa ç'bëjmë llogarinë 100 kuintal. 100 kuintal? Edhe më shumë. Pa aq po them unë se kanë të dopta që dalin, do seleksionosh ato. Produkti që kultivon me më shumë dëshirë, përveç domates, cili është edhe më i shtrenjti ndoshta në treg, që është dhe më vështirë? Më vështirë domatja është. Tregu është më i lirë. Punën më të vështirë ka domatja, tregu është më i lirë kur vjen për shit. Kurse lakra nuk do punë shumë, po lakra ka tregun. Po merru me lakra pra, apo të pëlqen domatë? Po lakrën do ta mielën shtatore, kur heq domatën fus lakrën. E po lakra nuk rri pa punë, 12 muaj. Jo, pa punë nuk rri fare, unë asnjë ditë vitit. Asnjë ditë të vitit. Po. Minushe, ke një
këngë shumë të bukur ti, që është kënduar në base posaçërisht për ty. Është popullore, Qaje më minushe, Qaje vajzërin. E ke qarë ndonjëherë vajzërin, sa vjeç e martuar? Po, jam martuar 18 vjeç. 18 vjeç. Burrin me dashuri e gjete apo? Ja, s'kishe dashuri atëherë. Po pse me minushe? Po e di unë shkreta unë atëherë nuk dishe, po t'ishte sot po. Po t'ishte sot nuk da me burrin me dashuri në fshat. Do t'jere burrin qytet, do jetoje çik mirë. Po të jetoje mirë, jo të vuja këtu. Jo në serë. Jo në serë. Mirë, më thuj pak tani. Se punët i pam, po Baldushku, për çfarë njihet, janë gjelat e detit. Gjelat e detit. Pulat e detit. Po, në Baldush për gjelat deti, po minushja njihet më shumë. Ashtu pa minushe. Çdo vit unë marr 300 kohë pula deti. Ashtu? Marrim zogj vegjël, Po. I rrisim vet, Po. Nja fusha. Këtu i ma gjë vjeshtë si qenë Këtu gullosin, a? Po, me misër, me janç, rrisi zogj bia. E në unë I kam me porositu gjitha. A janë Janë su shtrejtë? klientit aty. Po, me 10.000 lekë gjelën e kemi shit me 12 pullën. E shefti? Po pse Pa pula na, më që shtrejtë me shtrejtë minushe? Pula më shtrejtë se pulën e preferojnë më shumë, se është e vogël e është I qike butë. Është agresiv Po, gjeli. sidomos në femnën që e duan më shumë. Tani më thuj pak. për ta fotet e jo. Si shkon me fqinjët? Shumë Si shkon mirë jeta shkojnë. me komshin këtu Jo, se shumë dëgjoj kështu bukur. për nuk ziheni besoj për gardh dhe për Jo, se kush I ke toka vetë, po shkojmë shumë mirë. Shumë mirë se komshiun kemi afër, çdo gjë me komshiun marrim punën. A pini kafe me njëra tjetrën si gratë e lagjes? Po kafe nuk pim Se në Tiranë në shemë bëm kafe neve. Po ju në Tiranë po këtu do sa në nërja shmis do ikesh ke puna. Në drejt do ikesh ke pula, ke lopa, ke shtëpia. Nuk kemi kohë me kafe. Jo Pa kafe I nuk kafe pim. pijet jo minushe? Po jo, kafe pim, po e pim vetëm. Po kemi në qytet do ta pim kafen. E pi me burrin ti, e di unë. Po ne me burrin e pi. E do shumë burrin? e pi. Po e du shumë. Sa e do? Shumë e du. Po tepër se vetën time. Se Oh! pa burrin që do rion këtu, do jetoj e kot. Me burrin, familjen, këto janë kryesorët. Ke dhe këtë qenushën e bukur. Po. Si ka emrin kë? Rubi. Rubi? Rubi të rasim. Minushe gëzoj shumë që të shohë dhe të shohë mirë. Në Baldushk mund të gjeni gjithçka, jo vetëm gjelat e detit që keni dëgjuar. Ne sot vërtetuam që ka pika fantastike turistike dhe forma shumë atraktive për turistët në çdo sezon. Disa minuta rrugë me makinë normale, por mund të përdorni edhe motor off-road ose mund të vini në këmbë apo me biçikletë në çdo formë të mundshme dhe ja tek jemi në një pamje fantastike si kjo e liçenit të Rovës. Mikel, liçeni më I madh I Baldushkut. Atëherë Baldushku ka 9 liçene gjithsej. Ky është më I madhi, edhe më I bukur nga pamja vizuale dhe çdo gjë. Ky është një liçen artificial I krijuar kohë më para, vite më para. Përdoret për vaditje, për kohët e fundit, e përdoret shumë dhe nga familjet për piknik. Gjatë fundjavave, pra. Gjatë fundjavave. Duhet të them fakt që ky liçen është natyral apo artificial? Ky liçen është artificial, është krijuar nga dora e njeriut vite më parë.
përvaditje për vaditje. Por edhe ditët e sotme që njerëzit po duan të jenë sa më pranë natyrës, shërben edhe për piknik, edhe një pikë takimi. Shumë i bukur Baldushku, nuk e kisha menduar në fakt që ka kaq shumë bukuri natyrore, por edhe që harmonia e njerëzve ka qëndruar kaq pranë. Po, kjo është e vërtetë. Edhe ka ruajtur kaq mirë, se shiko, edhe rrugët, edhe pse vende mund të jenë pak më të vështira, kanë atë identitetin e tyre. Dora e njeriu është shumë e pak në zonën e Baldushkut. Domethënë këtu çdo gjë është natyrale, dora e njeriu nuk ka ndërhyrë që të prishi pyjet, prishi lumet, prishi dhe liqenet. Edhe për këtë ne jena krenar si banor të Baldushkut. Si zonë, sepse e kena ruajtur atë traditën dhe adetet tona si ADN-n tuaj. Ose ADN-n tonë, domethënë, edhe realisht këto vitet e fundit duke ju falendëruar dhe juve si emisione që jepni akoma më shumë promovim zonës. E meriton vërtet. Edhe që Tirana ta njohë sikur është Baldushku kaq afër, një 15 kilometra sa është liçeni i Rovës. Është alternimi shumë i bukur mes zburimeve ujore, mes punimeve dhe fushave fantastike, të cilat duhet theksuar, janë pothuajse të gjitha të punuara. Po, janë shumë punëtor. Njerëzit këtu janë shumë punëtor, po ashtu çdo familje pothuajse kanë edhe bagti ose gjën e gjallë në shtëpinë e tyre, edhe kodrat fantastike me gjelbërim dhe një ajër shumë i pastër. Po, kjo është e vërtetë. Buz liçeni të Rovës, liçeni i cili është rreth 22 km nga kryeqyteti me një bukuri shumë të madhe. Ky liçen artificial i pozicionuar poshtë kodrinave të bukura të Baldushkut i ka shërbyer dhe vazhdon të shërbej banorëve të kësaj zone për të ndihmuar në kulturat bujqësore për vaditje. Por nga ana tjetër, vitet e fundit vëmendja e shtuar për liçenin më të madh të zonës së Baldushkut është për faktin se ai ka një pamje vërtet mahnitse dhe përpos saj njerëzit e zgjedhin si një destinacion për të kaluar fundjavat e tyre dhe patjetër për të patur një moment relaksues larg zhurmës së kryeqytetit dhe fare pranë tij në të njëjtën kohë, me një rrugë e cila të sjell direkt në destinacion në forma që ju zgjidhni për ta vizituar. Duhet theksuar se liçeni i Rovës është një prej burimeve hidrografike më të rëndësishëm të zonës së Baldushkut. Po ashtu ai mban emrin e fshatit Rovë. GPS servirit e ju sot një pjatë plot me ngjyra harmonike dhe një simfoni perfekte të mishërimit të natyrës, njeriut dhe jetesës së bukur e të shëndetshme vetëm disa kilometra larg kryeqytetit. Baldushku, një vend i cili nuk duhet humbur jo vetëm për ta vizituar, por për të marrë prej tij më të mirën e historisë, kulturës dhe mbi të gjitha thjeshtësinë e njerëzve të pastër, dinjitoz e punëtor. Natën e mirë dhe kalofsh sa më bukur. Ritakohemi në një tjetër puntat në ekranin e ABC News. Ky është GPS.